tashmë aktet në ligjore. Ndaj do i bëja thirrje të dyja forcave politike kryesore të mos vazhdojnë dhe të mos atrajtojnë këtë si një farsë këtë proces. Është një proces shumë i rëndësishëm për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Ne duhet gjejnë patjetër mënyrën e konsensusit dhe të lënë ecejaket, lënë historitë me argumente false, me argumente që e shtyn procesin në kalenda, dhe të kuptojnë që për shqiptarët ky është një moment shumë i rëndësishëm, sepse është një moment i ndarjes përfundimtare dhe kuptimit që krimi duhet të njohë një mur, duhet të njohë një pengesë të pakalueshme në politikë, në parlamentin e Shqipërisë, në autoritetet lokale, në të zgjedhur, në personat që drejtojnë Shqipëri. Ndaj tashmë nuk ka më asnjë justifikim, do duhet që të gjithë palët të gjejnë konsensusin për të mirën e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Parlamenti nuk mund të mbahet zvarr, nuk mund të rrihet zvarr, nuk mund të mbahet peng 48 orë siç jemi dhe siç po shikojmë këtë lloj farse që e kemi përpara syve tanë. Është arritur marrëveshje pak momente më parë. Atëherë shpresoj shumë që le të fillojë punimet normale të procesit dhe të kemi mundësi që të gjithë bashkë të votojmë aktet që do e implementojnë, mos kemi më farsa si ato që kemi parë deri tani, mos kemi më akte dhune, akte problematike, personat inkriminuar në parlamentin e Shqipërisë, vetëm mbështetje për një proces i cili do duhet shkojë përpara. Për të mirën e Shqipërisë do duhet që të gjejnë gjithë gjurmën e përbashkët. Ju keni qenë brenda gjatë gjithkohës. Çfarë po ndodh atje? Pikërisht kjo që ishte arsyeja që doja të lëshoja këtë apel për forcat kryesore të vendit, sepse ajo që po ndodh është asgjë, është një tërheqje zvarr, deputetët që rinë dhe presin që të votojnë, që të fillojë diskutimi i atyre amendamenteve dhe i atyre akteve të cilat do duhet që ta implementojnë procesin, mos të shpejtojmë dhe të mbyllim procesin ashtu siç duhet. Ju falenderoj dhe juve dhe një gjë tjetër, doja t'ju falenderoja për gjithë ato që keni bërë, keni mbështetur procesin, gazetarët kanë qenë të jashtëzakonshëm. Faleminderit që keni ndjerë dhe keni sakrifikuar këtu. Faleminderit.